Afrimet e tyre, mirë se keni ardhur në shtëpinë tonë të përbashkët në Republikën e Kosovës të dashur morgjentar. Ju faleminderit për gjithë ato që bëni që për familjet tuaja të kenë një mirëqenie. Ju faleminderit që na begatoni edhe verën. Ju faleminderit edhe të gjitha institucioneve tona që organizojnë aktivitete të ndryshme në kuadër të manifestimeve që shpeshherë quhen aktivitetet për diasporën. Ju faleminderit që jeni me ne dhe na bëni më të përgatitshme këtë verë që si vjet është e ftohtë. Do ftoj tani në skenë shoqërinë kulturore artistike Komuradi.